Dy nga oficerët më të mirë që i ka momentalisht, Mali Izi ka vendosur t'i qaj me mision në Kosovë. Ata do shërbej në kuadrë të këforit, por se për këtë duhet një vendim i kuvendi shtetëror në Podgoricë që ende nuk është marrë. Për këtë qështje, ka dy ditë që përbën debat t'i ashpër. Opozita pro-serbe thonë se me dërgimin e ushtarakve në Kosovë, Mali Izi e shkel Serbinë. Mos harroni se atje është një teren i rrezikshëm për ushtarët tonë. E di që tani do t'i dërgoni dy oficer, por më vonë do t'i dërgoni edhe ushtarët. Ju po shkoni në Kosovë, jo si pjesëtar të ndonjë aleance të fuqishme ushtarake, sepse kjo është gënjeshtër, por po shkoni në Kosovë të maskuar sikur dikur turqit në vitin 1389. Partitë në pushtet këtë e konsiderojnë si punë të kryer. Sipas tyre, Mali Izi si antari më i ri në ato pjesëmarrje në misione paqëruese ka detyrë. Pregovara presenik Serbije i presenik Kosova. Ju po flisni këtu për mbrojtjen e serbëve, kurse presidenti i Serbisë bisedon direkt me presidentin e Kosovës në Bruksel. E kështu ndodha edhe me kryeministrat e atyre dy shteteve. Ktu ka hipokrizi, sepse ti nëse nuk e njeh dikënd, nuk e takon e as nuk nënshkruan marrëveshje me të. Edhe njëtë ju a përkujtoj, një serb nga Kalifornia është komandant i ushtarëve amerikan në Kosovë. Ndërkohë në përkraje të fortë të ardhjes së ushtarakëve malezes në Kosovë, kanë dalë deputetë shqiptar në Malë të Zi. Kurse malezezët e Kosovës thonë se me ëndje po presin ardhjen e bashkombasve të tyre në kuadër të forcave të NATO-s në Prishtinë. Në fakt, ne në këtë shtet ndihemi krejt të lirë dhe nuk na duhet kfarë që të ndihemi të lirë. Por si malazez jemi krenar që oficerët nga Mali Izi dhe më vonë ushtarët do t'jenë pjesë një misioni paqëruajt. Për krejt këtë plan kanë ardhur reagime të rënda nga Serbia. Ministri i atjeshëm i mbrojtjes Aleksandar Vulin ka thënë se Mali Izi me dërgimin e ushtarëve në Kosovë po i ngul thikën pas shpine serbëve.